Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do t'jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 minuta për të ndjekur hapasapi gjithçka do të ndodh live, por padyshim do të fokusohemi tek aktualiteti. Fillimisht do doja të shkonim në një lidhje direkte me kolegun Ardit Hoxha, gazetarin e Euronews Albania, i cili do t'na flas sa i takon pikërisht vendimit për statusin e Partisë Demokratike. Deputetët e Partisë Demokratike kërkojnë gjykatës të nxjerrë sa më shpejt shkresën zyrtare, por detajet e gjithçka do t'na jap pikërisht Arditi, i cili ne përshëndes. Jemi së bashku. Përshëndetje, Silorela. Atëre, cilat janë zhvillimet e fundit të deputetëve të Partisë Demokratike? Po. Ishin 4 deputetë të Partisë Demokratike të cilët gjatë ditës së sotme u paraqitën pranë gjykatës së apelit rreth Tiranë, ku kërkuan informacion lidhur me gjendjen gjyqësore të Partisë Demokratike dhe se çfarë po ndodh me apelin që është vënë për statutin e Partisë Demokratike që prej muajit mars në fakt, kur gjykata shkallës së parë atëherë njohu statutin e dal nga kuvendi i datës 11 dhjetor dhe fill pas atij vendimi grupi tjetër i Partisë Demokratike drejtuar nga zoti Ali Bejt e apeloi vendimin dhe që nga i moment gjithë çështja ka mbetur pezull pasi nuk ka një vendim të gjykatës së apelit se cili nga statutet e Partisë Demokratike do të jetë në fuqi. Ai i miratuar në datën 11 korrik në kuvendin e thirrur nga zoti Berisha apo ai i miratuar në datën 18 dhjetor në kuvendin e thirrur nga zoti Basha, ish kryetar i Partisë Demokratike. Të katër deputetët, zoti Dashnor Sula, zoti Sajmir Koreshi, Arbi Agalliu dhe deputetja Andja Ulliri ishin të shoqëruar nga përfaqësuesi ligjor zoti Indrit Sefa dhe bashkë me kërkesën apo le të themi kërkesën për informacion që kanë bërë pranë gjykatës, kanë dorëzuar dhe një shkresë zyrtare përmes së cilës i kërkojnë që gjykata të zhbllokoj këtë çështje dhe të mos vijojë ta mbajë të zvarritur pasi është një procedurë që sipas tyre nuk merr më shumë se një orë kohë, por që zgjidh një problematikë shumë të madhe sa i takon organizimit të partisë më të madhe të opozitës, e cila kur jemi shumë pak muaj para zgjedhjeve të ardhshme lokale, duket e përçarë dhe krejtësisht e paorganizuar dhe ende pa një vendim se si do të shkojë në zgjedhje, do të shkojë me një kandidat, do të shkojë me disa kandidat apo do të kemi sërish një përsëritje të 6 marsit të këtij viti ku patëm në gar praktikisht dy kandidatë nga Partia Demokratike. Një kandidat që ishte propozuar me firmën apo vulën e temit të Lulzim Bashës dhe një kandidat tjetër që ishte propozuar me firmën dhe vulën e Sali Berishës. Sidorela?